Quna gota qa bot si ka luta të herë zarma në këtë video dhe i bin ca spin e këti shotgun e që ishe ka dal të kjo Lutski Royali. Ja, ja ku e kini këtu shi sa saj fushishëm që është. Qaj fushishëm po kot me marrë këshu. Me që thonë quna të biri biri me të majten e di bin, a kupto. Ky ka damage, ka reload speed një 2 via dhe movement speed minus. Nese, si shofim shumë të gjona, thjesht tashti di bin me 27 këshu direkt po auto. Opa! Me të parë në guri. Ta jep këshu o bursa me të rejtë. Me do një gurë sa për. E morë mi gurë. I bim 27 shprap. Pap këtu. Që në dharë? Gurë prap? Që është kjo? A kom këtu me? Pyte në duke se a kom këtu me jeda. Ku shivet? Pet, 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 pet. E majta fët. Ku shifit? Ja, se pas kam. A është skin duket? A është skin, ja pëse di pita shohë. Lutski Royali. A është skin a që është? Hajtë ta bëjmë klejmë të valut. Valut, valut, valut. Kujke, kujke, nuk shika skin. Nese, nese, kolam. Oke, 27 qëtu prap direkt. Prap të direkt. Gur prap! E dhe o jeta, dy gurë, i këm dy gurë o zemra, me rëpë shpje. Dy gurë, ti bim prapë, ti afusim një më dhe të shkot për fiksim. Një më dhe të pësë. Të marim këto XP se këto na duhet. Ti bim me 29 qa me 27 qa 11 që cila është hija. Hilja, hilja, hija. Me 27 qëtu, pap. Puuu. Po që du këta fisni djetë në zemra, ku ti që këta. U, ma dha dy herë. Ma dha dhe një këtu, ma dha një këtu. Ma dha një për mu, një për ty. Ti bëjmë klejmë valut kësaj. Kot, së dija kom po nejse valjër. Të shi, ti bim prap me 27 qa. Ua. Prap këture. A ti bime një më veç. Ti bëjmë mikse borë të dyja. Her një anën, her tjetërën. Ja, këshu me një më veç shika spin. Spin. E ke për të shatë lafin spin vajlesht. Hajtë 27 shkrap. Oh, më rëp shpjes, pa jep gjem. Për ikëm 5.000 diamant të dagu. O, dha! Jepe! A, dha, për sotin. E mom dhe i gurë. Lutski Royali, që që vëtë Royali. Shtymin këtu, pap, pap. Jepe! Ja, se dha. U, sa afri kaloj, më rëp shpje. O, të kalofsha. Ta shtim ju futa këti sporti, unë e DB prap. Pra, pa ty o dagu. Ja, ta shti se jep mon, nuk e jep për shamet o dag. Valaj. Po që du këtë në bëjikër, burë. Që am jep mu ca, rëp të lof. A ti bi prap me 27, që asis jo... Po, o zemra, nuk du me lën leshtë, burë. Tha shti sharit në diamant. Shive prap kjo fis mjedhja. O, ty të, mos mdil me para, po mdole para, do t'i thuj kom dhe. Hajt me 27 prap. Ja, zemra, ja, nuk e jep, burë. Se jep o dagu, që am i bërë. Për bala, për bala. Me një më dheqë nuk bët laf. Trosh vetët. Ja, ja, me një më dheqë nuk bët laf. Ja, jep këtë, jep këtë. Se pa te emri kjumë. Dario Dogu o zemra, shrive, jep këtë. Se na mori, o, se njësa s'ky në kërët. Në rap rap Dario Dogu o shugu. Me rap shpije, Dario Dogu prap me bërë. O, migo. Ashtë i bëjmë këtu. O, rëpë, shiko është. Atë. Atë. Atë, piga, piga, rëpë. O, migo, e peku i kalojëre. Ashtë i prapë Dario Dogu më dakë. Ua, me rëpë, shpije, bëpë. Na qau të tramin këtë Dario Dogu.
O, shi sa afër, shiko kje. Shiko kje poqin. A dhe një dobor, dhe një duo zamër, shiko kje edhe një, uno. Uno kryzimo, poq shotgun. Okej, 27. Jepe! Ja, prapa bur, mos e, mos e do një maldhjeqere. Një maldhjeq të vjek, futet një maldhjeq në aksion. Ja, nuk ka shans, nuk ka shans. Nuk ka shans. Nuk ka shans. Varje Dario Dogu no Migo, nuk ka shans. Ja, nuk ka shans. Nuk bot laf. E pa besushme. E pa rrichme. I ka netir të pseze. E pa lujshme pre venin, nuk ka shans o Migo. O shoku, nuk bot fjall. Nuk është e mundur, nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi. Nuk duke di që të them t'ja shkërdhe e rëp t'ja. Nuk bot fi... O, rëp shi sa afri ka lojë. E her shi ka lojë afr se je. Marna e lidhe na i gjanë. Hajt me 27 për hajër. E dha, dha. Ja, prap. Ja, thash se dha këtë. Thash se dha këtë. Një më veç. Një më veç. Një më veç nuk bot laf. Nuk ka mundësi o dagu. Nuk... O, shoku. O, migo. O të shkërdhef shapoqin. Shwitz këti, bëm një shwitz këse lekt. Jas, nuk ka shans o shugu, nuk bët laf. Ja, jas, është e pa mundur. Subhanallah, është e pa mundur. Nuk ka mundësi e bër. Amë ndak. O, migo, është e pa mundur. O, shoku, 2000 diamante, gati. 27, që e kohë kje 27? O, migo! Ua, ma hoqë i petë lënë. Erda, sa të marrë pak kujë, zama, për zonë, sa të preskonë pak. O, shoku, nuk ka në cijë. 25, shprap. O, shoku, prap kjo më dak, prap veç kjo bi Dario Doku. Shiko kje 27 prapë, në thoni që si jem tyraj. Tyraja mo zemra, që mi bëdhja nuk e jep. Nuk e jep. E se zdo me përbren kështu lafër shtej. Shish fa më blak, ja prapë, prapë ku të dha. O ty. Hajde dhe jer, hajde. Së dhjo kompjutin, atë janë nëzë më rapë shqie, atë janë nëzë një mund nëzë të ekranit. Hajde dhe jer. Hajde dhe her. Hajde dhe her. Me talon për i gurë më dak. O, ty të. Hajde dhe her. Hajde dhe her. Hajde edhe her. Hajde edhe her. Hajde edhe i her. Hajde edhe her. O, migo! O shugu, është e qabon dhe. O shugu, 2000 diamante. 2000 diamantos. Marim këtë vajlesht. Marim dhe këtë vajlesht. Marim dhe këtë. Me tik 2000. O shugu, ma dha koga me rëp shpijet. O shugu. Ka nik 2000 diamante. Ja, 27 që kete shenja këtë. O, o zemra, o ty të fësharëp. Se je, po shugu, nuk e dha. Nuk e dha. Nuk e dha. Shive prap. Ja prap me 27 qa. Nuk e je, po shugu, nuk e je. Tiri me 27 qa. Po qëm të bonë, odak? Ha? O, me rëp, shpi e ma ho shqipinin rë. O, shoku, ma ho shqipinin.
O tha, e tha, e tha me rëp shpijit shkërdhef sharëp. E tha, o tha. E tha o zemra. E tha me rëp shpijit shkërdhef sharëp. O me rëp shpijit edhe. E ku kom me të të tonë të putë. Ça me dit aussi à votre pays de barre, ça me dit. Oh, migo! Oh, chogo! Ma shotgun, bra! Tani, do shkojmë këtu të ky rampage, rampage legjona qa ka oki mdalligu. Këti rampage qa ka oki boti. Ja nezim pa këtu babab. Atëheri, fusim i spin 5 plus 1. Së rrit mërna shumë e këtë dhe është sa marra punë të bamba. Që në va? Së në va i gjam. Ajtë një spin tjeder dhe baba 99. Që në va? Së në va i gjam. Dhe spin tjeder këtë 99. Marrin punë shpë dhe shpët. Që në va? Së në va i gjam. Qa mërë të më dhe? Qa kena marrë dhe të shi? Asë i gjam vërshpë dhe që po me boj spin në në dhe shumë kod për së përfiksime. Së tjep e gjepo 99. Rap së tjep gjam dhe. Po në të nëshpra. O, mora, po këtë e komën da, ku me qukët? O, shuku, që janë të veshë e vajlëshme da. Gani ta studion pak, shkëm të weapons. Oke, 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 shkëm të ku është shkët gani. Ka, e, ku është në da. Aja, ku është. O, migo. Pa, falë të zodi. Në? Ka lezët, me majtë dorësën për të lutë sinë të losën e po. Ta majmë dojë këshu si figurë. A dhe shotgun e morën më zamra, jena armatos deri në kryk, karta plehu të hargjumë, diamante të qumë spat. Ta shqia zamra dojë thosha vetëm të qka, boni subscribe, keni atë butoni aty të kuqin, shtypeni një 3 herë, 4 herë, sa të keni dakat, se bëshe kam bëshe herë shtypeni, se thyni telefonin nërë mësë shtypeni fort. Isha dhe i kap një 2000 like këtë video, zamra shqia në video në tjetër, qau.